Rida Puka është maturante në gjimnazin 28 nëntori në Shkodër. Disa ditë më parë, shpall fituese e fazës së dytë të Olimpiadës Kombëtare të Matematikës, si dhe e pjesëmarrëse në Olimpiadën Evropiane të Matematikës për vajza. Kam marrë pjesë që në klasë 9, 10, 11 edhe 12 në Olimpiadën e Matematikës, sepse më të vërtetë është diçka shumë e bukur dhe t'jep mundësi shumë të mëdha, siç është kjo e vajza, për shembull, është edhe Olimpiada Ballkanike, të cilat lëndë të tjera nuk i kanë, sepse nuk ka Olimpiada ndërkombëtare të tilla. Kështu që unë i inkurajoj të gjithë që punojnë sa më shumë, sepse është shumë e vështirë, por nëse e kanë pasion, mos ta lënë mësdoret, sepse është diçka shumë e bukur. Suksesi për Eridën nuk është rastësor. E aspirirja për lëndën e matematikës, e ëma është mësuese matematike. Kam edhe pak traditë familjare, duke pas parasysh që mamin e kam mësuese matematike, plus kam dy motra më të mëdha, të cilat edhe ato janë marrë në Olimpiada gjatë kohës që kanë qenë në shkollë, se tashmë janë në universitet. Të ardhmen Erida ishte në Turqi, në degën e shkencave kompjuterike. Mendoj më shku jashtë shtetit në Turqi për shkenca kompjuterike. Erida Puka është nxënëse ekselente me mesatare 10. Të njëjtin rezultat synon të arrijë edhe në maturën shtetërore.